Meta në prag të shpalljes non-grata, Haklaj, Atij dhe Monikës I kanë hequr vizën amerikane. Antari kryesisë së Partisë Demokratike, Asgan Haklaj, ka deklaruar se Ilir Meta do të shpallet non-grata nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Meta gjatë ditës së sotme I pyetur në lidhje me vizitën e pritshme të Antoni Blinken në Tiranë. Tha se ajo është diçka e zakonshme. Por ky reagim sipas demokratit Haklaj vjen nga Meta pasi ati kanë hequr vizën amerikane. Madje Haklaj thot se një tamas është dhe për bashkëshorten e tij Monikë Kryemadhi. Meta është në prag të shpalljes non grata, se I ka disa dosje në spak, edhe vizitën e Blinken e cilësoj si të zakonshme. I është hequr viza amerikane dhe ati dhe Monikë Kryemadhit, I bie që është gjysmë non grata. Le të dalë dhe të thotë se nuk është. Tha Haklaj.